E nisim pak bisedën bashkarisht si fillim, është marrë tashmë një vendim në Kosovë, apo jo? Si duhet ke aplikuar për vlerën e 100 eurosh? Po, pa tjetër, është hera e dytë që aplikoj për subvencionin cilin e kanë lëshu qeveria e Kosovës. Aplikimi ka qenë i thjeshtë, nuk është fështirë. I kemi marrë ca hapa vërtetimin që jemi student në universitetet ku jemi të studiu. Po? Edhe është bërë aplikime në fund muajit nëntor pas të mbylljes aplikimit, atëherë dalin edhe tollat. Tani, ti the që ke aplikuar për të dytën herë, çfarë nënkupton kjo, që po e merr për të dytin muaj radhazi, apo? Është e dyta herë që qeveria e lëshon këtë subvencion të tollave për shkak të inflacionit, tani që na ka kap të gjithëve. Para dy muaj kemi marrë për herë të parë dhe tani është edhe hera e dytë. Jeni të kënaqur me 100 euro? Janë mjaftueshëm? Po tani nuk mund të themi që është e kënaqshme shumë 100 euro për shkak të inflacionit tash, por mendoj se ndoshta kishte qenë më mirë të kemi një shumë pak më të madhe, duke marrë parasysh që jemi student, të studiojmë në universitete shtetërore. Pra do kishte kërkuar akoma edhe më shumë? Pa tjetër, po, se mbështetjen cilën e marrim nuk është bash e mjaftueshme sa duhet ta marrim ne. Kjo shumë është shumë e vogël, mendoj. Alisa, ka një pyetje në fakt nga Anisa me të drejt, bëhet për fjalë për një vlerë 100 euro në vit, apo është po praktikohet vetëm në muaj në këto momente? Pra, tani me sa kam unë informacione, është për shkak të inflacionit, nuk është se kjo vazhdon. Qartë. Kur merret, po, sa herë merret? Sa herë do merret? Dy herë thua ti, ka ndodhur përpara dy muajve, po i bie që ti jetë në gusht. Aty ka muaj shtatori kemi marrë, kemi apliku në gusht për shtator, edhe tash ka dalë aplikimi radhës. Për që vazhdojnë, nuk e di, besoj që duhet me vazhdu. Deri kur mendojnë, nëntor, dhjetor, edhe këto muaj, mendojnë që mund të vazhdoj? Nëntor vetë se dalin të hollat, pas taj mendoj se duhet me vazhdu edhe për dhjetor. Qartë. Deri në nëntor është planifikuar. Pra do të aplikohet deri në një moment të dytë kur të thuhet që tashmë nuk do të merrni këtë vlerën e 100 euro. Më falni, nuk dëgjova. Sa pra do të aplikohet deri në një moment caktuar që të vi nga vetë institucionet dhe thuhet që nuk keni më të drejtë për të aplikuar. Pra është mbyllur kjo pjesë e tarifës. Po. Ku e keni ndjerë më së shumti shpenzimin në Kosovë? Pra studenti tek pjesa e qeras, së banesës, tek konvikti, tek përditshmëria, shpenzimet, fotokopje, libra? Po, në qovë se flasim për pjesën e konvikteve, nuk është që është një shumë e madhe për pages, nuk është pagesa shumë e madhe në muaj në konvikte, por zakonisht vendet janë të limitume për me hynë konvikt. Po shtëpit, me qëra? Shtëpit me qëra, varësisht prej vendit ku qëndran, rritët qmime ashtu. Pra, kemi vendit që paguajnë qëra 100 euro, kemi vendit që paguajnë qëra edhe 250 euro. Pra, e kuptaj. Varët prej vendit... Pra, mund edhe të ndodhë që kjo 100 euro të heqë gjithë tarifën mujore, pra qëra në mujore? Mundet, por edhe nuk mundet, për shkak se përveç tarifës mujore, kemi edhe obligime tjera si student. Mirë, mirë, e drejt, po, ne flasim vetëm si një ndër shpenzimet kryesore, se besoj që raja i rëndon më së shumti, akomodimi. Po, mundet edhe me hek.